turbina më erë më e madhe në botë prej 16 MW në ditë hapur është prodhuar në kinë dhe është prezentuar në provincën Fjuan në lindje të vëndit. Ajo konsiderohet si pika e re e referimit në përparimin e pajisjeve globalet e energjisë e erës në detë hapur. Turbina me erë në detë hapur që pretendohet se ka diametrin më të mathë shtytësin në botë dhe kapacitetin më të mathë njësie prej 16 MW mund të përdore gjështish në zona detare ku shpecia e erës është mesatare ose e lartë me qindër në sajtë rotave në një lartësi prej 126 metra është dhe diametrin e shtytësit që arrin 252 metra. Shtytësi turbinës e jërës në DTH por mund përfshi një si përfaqe për rreth 50.000 metra katror, ekuivalente me 7 fusha standart e futbolit të mbledhura së bashku. Në kushtë pune një njësie vetme mund gjeneroj 34.2 kW për orë për rotullim dhe një prodhim me vjetor, prej më shumë se 66 milion kW për orë energi elektrike të pastur, e mi për 36.000 familje të rëantashe, për të konsumuar për një vit. Si pas ekspertve, realizimi i kësaj turbine ka ka përcuar një sër probleme shkyqe teknologjike si fletet fleksibël të për të gjatë, ku zhenjetat e mëdha dhe minimizimi i generatorve me kapacitete ultra të mëdha. Kombinimi i modularizmi dhe automatizmi të strategjisë të kontrolit të njësis mund të reguloj në mënyr aktive mënyrën e funksionimit për tajfunet dhe motet e tjera të pafavorshme për të siguruar generim të sigur dhe efikas të energjisë të turbinave me erë dhe produktet janë plotësisht të përstashme për vondet europiane dhe amerikane.